Tërmeti i fuqishëm shkund këtë vend, ja sa ishte magnituda. Një tërmet me magnitud 6.2 goditi së fund mi Argentinën, si pas qendrës sismologike euro-mezetare, konkretisht tërmeti goditi qytetin e Santiago del Estero, në veri të vendit. Thellësia fokale vlerësohet në 611 km, deri më tani nuk ka raportime për viktima apo dëme të konsiderueshme materiale.